Presidenti Bajram Begaj mori pjesë në konferencën e kryetarëve të gjykatave të larta të Europës qendrore dhe lindore. Në fjalën e tij theksoi mbështetjen për reformën në drejtësi, pavarësinë e institucioneve të reja të drejtësisë dhe përpjekjet e tyre në mbrojtje të drejtave të individit dhe interesit publik, në dhënien fund të fenomenit të pandëshkueshmërisë, luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndër të tjerat diferencoi punën e SPAK dhe GKKO si institucionet me besimin më të lartë publik në vend. Në Shqipëri ne kemi ndërmarrë një reformë e cila ka sjellë zhvillime pozitive të rëndësishme në sistemin e drejtësisë, si forcimi i pavarësisë dhe rritja e profesionalizmit të magjistratëve, rritja e transparencës dhe mekanizmave të rinj për të parandaluar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Megjithatë, sfidë kryesore mbetet numri i lartë i çështjeve të mbartura, të cilat kanë shkaktuar jo vetëm vonesa në dhënien e drejtësisë, por edhe drejt për së drejti, duke rënduar mbi qytetarët tanë. Dhe kjo çështje kërkon zgjidhje urgjente dhe efikase. Personalisht kam mbështesur dhe do të vazhdoj të mbështes reformën në drejtësi, pavarësinë e institucioneve të reja të drejtësisë dhe përpjekjet e tyre në mbrojtje të drejtave të individit dhe interesit publik, në dhënien fund të fenomenit të pandëshkueshmërisë, luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Mbështes rezultatet e deri tanishme të strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe gjykatës përkatëse kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Këto rezultate ju kanë dhënë atyre statusin e institucioneve më të besuara, me besimin më të lartë publik në vend. Unë gjithashtu mbështes të gjithë profesionistët e sistemit drejtësisë në Shqipëri, që të bëjojnë punën me profesionalizëm, me pavarësi dhe integritet të plotë. Kreu i shtetit u ndal në fjalën e tij edhe në dy parimet themelore që garantojnë besueshmërinë, drejtësinë dhe efektivitetin e sistemit gjyqësor, siç janë transparenca dhe llogaridhënia. Aspiratat tona për drejtësi janë të përbashkëta. Qytetarët tanë presin dhe meriton drejtësi të paanshme, të barabartë, transparente, efikase dhe të shpejtë për të gjithë. Në këtë kontekst, pavarësia e sistemit gjyqësor ka rëndësi jetike. Ajo nuk është privilegj apo ekskluzivitet i një posti, por është themel i demokracisë, garanci e paanshmërisë së gjykimit dhe kushti domosdoshëm për një drejtësi që u shërben qytetarëve. Në këtë konferencë të organizuar nga Gjykata e Lartë e Shqipërisë në bashkëpunim me CELI Institut, morën pjesë gjyqtar përfaqësues të gjykatave të larta amerikane dhe krerë të gjykatave të larta të Europës qendrore dhe lindore.